kush është familja tjetër e Ardit Gjebreas me të cilën ndan momente të rëndësishme. Moderatori i njohur dhe shumë i dashur për publikun shqiptar, Ardit Gjebrea, her pas here publikon foto familjare ku shfaqet me bashkëshorten dhe fëmijët e tij. Por këtë herë duket se e ka zgjeruar më tepër. Ai ka publikuar një foto ku shfaqet së bashku me stafin e emisionit të cilin drejton, duke i quajtur ata si një familje madhe. Fotoja shkrepur nga Darka ku i gjithë stafi janë mbledhur për të festuar ditëlindjen e kolegës së tyre.